Punit, krejt për që të ftyrë jetojmë, nuk marrim gja me veti. Unë kam respekt për banditin, sinqerisht edhe është djalë i mirë, është djalë me sedër, është djalë po mos mundohuni të gjeni mënyrë. O, mraftë Allahi, mraftë Allahi, pyeti o profesor se nuk njef qa shumë ti, po kanë shumë njerëz që më njofin nëpër Shqipni, nëpër botë që më njofin mirë, që ja kam bo venin ku im ma thoni llaf të keq, se kam qef me e lon venin tem kur shkoj. Venin me e lon venin tem kur shkoj. Do you understand? Se më njofin njerëz që mi thonë me emra ti thua, a? Po nuk foli për njerëz ka njof as ka s'njof. Po çifti atin nuk ka lezet, se jam munu t'i thonë, të folë si njeri, mos folë ashtu, mos bën qito intriga, mos, do you understand? Po, tash, o profesor, unë jam rrit me qëto gjona, to kanë ardhë ka 7-8 vjet në Angli, nuk e din qa jeta, nuk e din qa jeta, unë jam rrit në rrugë, to nuk e din qa rruga, se bojnë pak lek, për njerëzve të vet, leki nuk ta blen zemrën, nuk blen vllaznin, nuk blen njerëz. Do you understand? Unë të kuptoj, po për shkak edhe të moshës që ke, për shkak edhe të kohës që aty më tepër ke, për shkak sepse gjërat i kupton më tepër, për shkak edhe se ke kaluar shumë halle e probleme në jetë, mundohet të tregohesh pak i gjerë dhe të gjesh atë rrugën tjetër, se këto gjëra zgjidhen, ka mënyra e mënyra për t'i zgjidhur. Ta them me kështu, unë për banditin kam respekt, është djalë me sedër edhe me njohin edhe njerëz që unë kam janë të afërt. Dhe po ta them, mundohuni të gjeni atë mënyrën pa u përplas me njëri tjetrin. O profesor, nuk kam mirë, ai më fut në live, unë të e morën privat, o profesor, so unë s'jam shumë i shto intriga. Unë nuk jam shumë i shto. Do you understand? Unë të e morë privat të folë si njeri, të më thonë krejt njerëz, o bro, je kanë live. Do you understand? Që to nuk, edhe e kam dëru. O bandit, lutem, kam Dil, vlla. dil, dil prej live e folin privat, edhe në gjystrues do takona. Dil hajde më O WhatsApp. bandit, kam vlla, gjojnë se. O, aj, aj, Kush do takona sonte ku dush. Dil prej o live. gjysë rrugës. Dil pra prej live e folin WhatsApp. Qa më mos i mi në internet. Dil E, të më rrok shpije. Po më banë depresion do të me myt Hajde vetë, folin no bandit. WhatsApp abish, sa më mund për live se s'm kalamo. Futu në WhatsApp abish, tregojmë na ku jena ka takona, takona si burrat. Çon ky muhabet live hajde takona. Hajde bish takona kryj punë me njëri tjetrin. Se s'm kalamo. Hajde dil nga këtu të kom thënë shëma numrin, shëma numrin në WhatsApp. Do takona në gjysmë rrugë, së me WhatsApp. Hajde vëlla folim, WhatsApp. Dil. O, jam të folë me profesorin, hec Chris Bethën, se erdha, Hajde mos më kini. piso me në gjysmë rrugë. Ja, se sa gani, o, puci. Hajde në WhatsApp. Hajde në WhatsApp. Qa jam unë? Qa jam Hajde unë? në gjysmë rrugë se je shumë gangster në për internet ti. Je shumë gangster. Po të presim edhe në gjysmë rrugë, se mezi po presim, po lutna, vetëm hajde. Lezë qa farë, prit, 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 prit. O marë pesame se i të mbom, me bom pa të bom, prit, prit ta kalzoj ty gjithë rrugës. Nëse që ta, prit, mos ja kalzoj eksakt, mos ja kalzoj rrugën. Që është shok, që jo tjetër, mos ja kalzoj qëta, ku është, ku je ti? Ku, prit ta neze kamerën, ti marë pesame, se je maj pesame se unë ti, ha? Ti, ha? Prit, prit marë pesame, prit. Që, shë rrugën, nuk pa ta kalzoj eksakt rrugë si je, po që rrugën, që kjo është gjystra rrugës ku jam unë. Hajde gjystra rrugës, e lej lafet, okej? Ka maru lafet. A je Hajde gjystra burr? rrugës, A e je lej burr? lafet. A je burr? Ta kalzoj qefin ty. A je burr? O, A je burr, gangster? o, burr, s'kam qare pa konë se e kam babgjyshin burr, babën burr, ma hajde, pillot. hajde në WhatsApp. A ta kalzova në live? Sa larg më ki? Hajde gjithë rrugës. S'po du me ta thonë tjera. Që e lasru me këto tjerë. O, po si kesh punë s'keqe, o bandit. Po si kesh punë s'keqe. Hajde në WhatsApp, hajde. Bandit, pse ngecët me njëri tjetrin? Ta maroj me profesorin, se me ty kam kohë ditën natë. Mos tjerë. Të qifat Ja. kanë, jam mësu me to. Ti mu qishin ta në rob, ti mu qishin në rob më burr. Masi e ka bo si gangster si burri fol. Ti veç ndesh si kene më u takue. O ty të kam me të rres, kam me të lanë me kajt, më jeme. Veç ndesh si kene më u takue. Po mos pas si Po, person, o bandit. Hajde në WhatsApp, bro. Po bro, ata thash sa larg më ki, jam ma afër se i kujton ti, Po, dy le orë e internetin, 22 s'po bën minuta, lojë, valla. jam pri Nuk po bën adresë show. tane, o pjesame, hajde, Po nuk një i ka orë, bën, nuk i ka bën telenovela në internet o statik. O më rëp shpije, o më rëp shpije, ti, ti t'ja bon aty në tjerëve se për ty s'kam dert. Moj e men. Hajde gjysht rrugës marr pjesame, le muhabetin. U bandit, Dy orë o e 20 statik. minuta, hypi Dhe shumë makinë, llafe. e, le gëgë. Bro. Muti. E, profesor, në ban lallë. Nuk e di çfarë të them, nuk janë të mira dhe nuk është mirë, nuk gjeni, nuk kështu nuk keni ku shkoni për mirë vëlla. Unë nuk e di. O, profesor, a din çka puna, o, bro. Në Nuk e marr vesh. Jo, profesor, sorry, në balla dhe është, se se ki moshën më marrë me qëto intrigat rinis, po Janë të tepërta vëlla, janë të tepërta. Ore, ore jemi për punë apo se jemi këtu dhe në në këtë dreq. Jemi për punë në Europë, jemi për për hallet tona apo jemi për hallën me njëri tjetrin në shok, se këto janë të tepërta, këto janë këto janë gjëra që janë të thonë. Këto janë gjëra që nuk duhet të ndodhin kur ne jemi në Europë për punë, se jemi për punë, nuk jemi për ashtu. Edhe s'ka pse, gjeni mënyrën, komunikoni me njëri tjetrin në shok. Uh, Njëri do bëhet Profesor, o, unë, unë i thash, unë nuk, nuk kam qef se funi funit, Hajre, jo, Ore bale. qa keni? Nuk e jesha di, veshur. Po? nuk e di e shkap statiku me banditin, unë nuk mundova të flisja me banditin me një fjalë, për atë respekt që kemi krijuar, edhe duke e ditur shoqërinë me ty. Dhe jam munduar që të ja shuaj vëlla, po këta nuk e nuk e kuptoj se çfarë bën. Foli një aty banditit o vëlla, shkruaj një herë edhe ti aty banditit. A, zo me banditin e statik. O, babe, o, broski, unë kam dëru shumë, a din, kam dëru maksimum, fola me ta, fola me ta, s'deshta me shku muhabeti aty, i kam thonë, o shok s'ka lezet se jena të njëni tjetrit, e njofin pak a shumë. Kesh. Tesh, tesh, o bro, ky, ky, ka bërë do gabime se nuk janë mirë, se ka marrë privat, më ka fut mu në live të më kesh krejt njerëz të mi, se unë t'ju thonë njerëzve të mi, S'duke. mos e shani, mos e ofendoni, do you understand? Ky më ka fut në live, unë të e marrë në privat. Do you understand? Tesh, o babale kanë marru ma betet, o, o brasher, se je pak më i meshëm se ne, o kanë marru se kam dëru boll, se ky do me rre, do me u kap me kushërinin tem tek e tek, ky, ky do me i shoh njerëz tjerë. O, o, o broski, o, nuk jam prej atin fshati me dëru qa shumë, boll kam dëru. Understand? Gjellëshi. E bare punës, nuk kesh mirë, kesh marrë në kam të bëra zërë. Ti dihem të e kam shumë tezë. Qa the, bro? Keshi. O bro, a unë jam rrit me ta, kena në rrugë këmisha në Shqipëni, tash ty se ku të ku të ma shesh fytyrën pak a shumë njef. Jo, shumë aty tek lagja jonë, kështu që nuk këto s'janë gjëra të mira anyway, po që jeni futi muhabeti o vlla që për zotin nuk ka fund, e kupton vllajin tate edhe Po ta shoh tash shumë mirë. O, bala, Shumica e njerëzve vllai më bëjnë për audiencë. Por çfarë do të bëje do të rrijë larg gjithë fillim këtyre gjërave. E kupton vllai tate se këtu këtu të shajnë o shok, edhe mund të shajnë, vërtet. Jo vetëm mu, po këtu dhe zoti. S'ja kam bë venin ku i marrë babales, Po, nuk shaj valla, kanë. Dakord jam me ty, unë pse unë çfarë mendoni, ja kam bë vendin kujt me më shajtë, po të shajnë në çajnë kot pa lidhje, o shok. E kupton? Prandaj nuk futem unë sa ne ne nuk dua valla, prandaj se dua audiencën e madhe. Pra këtë punë nuk e du. Jo se se kam qef, se të gjithë e kanë qef audiencën, o shok. E kupton? Po ti sa jashtë, dia unë se si loze më Se dua audiencën, no bro, se du që TikTok Po, hiq, se kanë vërtit familja jeme, s'ka vërtit kur. Dhe po them, po ti sa jashtë, dia unë se si luja me këtë, e kupton? Dia unë se çfarë bosha. Se nuk e jam budalla. Po ideja është, po futem të rrugës shoku im, edhe zoti të vi do të futen live rob të shtëpisë së saj. Ja, E, ja, ka fajet vet. O statik. Jo, ma kusho. O goj ma kusho. O Kam për- profesor, si je? Okej. Pra nësa fut edhe ata e njoh, po kupton? Pra nësa fut as andej as këtej. Tash unë me keshin jam rritur zemra, e kupton vllai? Po, bro, e, kashim njef mua si bi kujnë qa për kollaj o babala, rëp, s'jam ashtë i Po tipi. problemi është këtu valla se dakord u. Goca, po, je fut nëpër live, je përfshirë pa këto gjëra, e kupton vllai tat. What up, Kaz, man? Edhe këtu, këtu njerëzit tani çfarë bëhet, këtu vin 5000 veta live, kjo shoku im çofin, edhe një leporush po tjetër, kupton, kur t'i flasin njëri keq të prit njerëz apo shumë gjithë ata veta. I ngrihen vesh vëlla, i ngrihen vesh edhe leporushit, edhe të vjen çam. Prandaj po them, nuk po bëj se mos e merr banditi për atë, nuk e kam për banditin, nuk e kam për asnjë, kam banditin për përgjithësi, e kupton? Po jo më burrë se banditin e kena toni më babale se e njofim më burrë. Ore dakord që e njohim po Unë këto i kam, unë këta e kam gjak o vlla, e kam gjak o vlla, e kam, o, o shok, e kam njëri tem o vlla. Baba i këtij të është daja i babës tim. Jena nip e daja. Vlla, unë fola me statikun dje o kesh, edhe më tha. Po jena, jena tant, më o kazo bro, ti ulim këto gjana, ti qetësojmë o burrë, unë është hera parë që hy ndërhy këto gjana o kaz. Du të mi qetësu gjana. U mundova maksimum o kaz, I found him on private bro. E kam thirr privat, më ka fut mu në live, o bro, man. Po edhe bandit, edhe banditi është është djalë i mirë o, o bro, është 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 very good guy o bro. Veç thjesht duhet me gjetë mënyrën se si me fol me njëri tjetrin më bro. Nuk janë këto, a kuptoj, jo ti pilsami, unë pilsami, o bro, jena Hastër po jena 3 kilometra larg. Unë un kam shumë mendime kokë, po s'flas dot këtu të keqen vlla se po fola këtu e di që do më shajnë njerëzit. E kupton se gjithmonë kur njeri i flet drejtën vlla, njerëzit njeri njerëzit s'u pëlqen të fillojnë të çajnë, e kupton? O kush, ti më njeh pak a shumë o kush, nuk i bi kujt në qafë rob të shtëpisë. I know mor Kazi, I know. Ti më njeh o Kaz. Atë, unë nuk hymë involved me çdo sen e hiç. Jo, s'ki nevojë hiç o Kaz, po. Po ti je njeri jem o vlla edhe edhe ba, edhe banditin e njohim, është çun rrugëve, rrit rrugëve, tashi nuk kena na mu zi me njëni tjetrin. A kupton? As me shat ai ty, as ti atë. Po çfarë më, po s'tha gjë ai, vlla. Ai këtë përgjigjes time tha, ok, tha, mirë bën tha që s'flet. Nuk janë gjona, o Kjo bërët mute çunave. Nuk janë gjona, o bro, a kupton, se ja erdhën këto varikarsat, intrigantat që shtojnë live-in edhe shajnë e degenerojnë. Se këto, këto e komentet i bojnë njerëz me dalë jashtë vetes. A Po lërë çajnë këto dramë punë e madhe me komente. Kalamaj çajnë lërë çajnë. A kupton, këto njerëz t'i bojnë gjonat me eskale, me eskalu. Lërë çajnë kënaqe. Këto njerëz t'i bojnë gjonat me eskalu në different. Jo, ma shaj, jo ta shaj, it's no good at all, bro. Nuk është asnjë lloj gjoje, o vlla, se jena afër me njëra tjetrën, o bro. Tashi babalja i shkret hyn këtu, profesori hyn këtu, me ju nimu, me e myll këtë temë, me i myll gjanat, o vlla, pse du të bëhemi ne, Po Eris. Unë rob shtëpie kam Po mirë valla, dy çfarë javë, thotë ti? Ja, kam më- dy javë që po s'jum po ti. TikTok, o vlla. Çfarë mendimi ke ti për shembull që të vish me adresën tënde dhe të them unë qifsha motrën surrat. Hajde me A adresën kupton. tënde. Ose më thuaj ku je, shife ta qim nuk motrën është- vërtet apo jo? nuk- Ma thuaj nuk ku je, është po ta kam gjë qim motrën mirë, vërtet valla. më shtu surrat. O vlla, a kupto, o, o, o shok, nuk jam ka hy unë këtu, i ka ranë qaf ky atit, i ka ranë qaf atit. Unë jam ka i foli kushërinit tem për para, a kupto si mi i fol bandës, se e kena shok edhe bandit. E kena shok. Nuk du mi hy une mu ngatru kushërini jem me banditin, as me babalen që e kam shok, as me tjetrin, as me tjetrin. A kupton? Pas kemi kënë biruc. O njeriu thjesht, ku o? Nuk duhet, nuk janë gjona të mira, o Kazi. A më kupton? A e kupton çfarë thot Kazi apo you don't understand me Kazi? O Kaz, unë jam, unë jam të dëgu, o Kaz, unë jam të dëgu, o Kaz, po, o Kaz, të, edhe ti më njeh pak a shumë, o bro. Unë unë nuk i bi kujt qa për kollaj, o Kaz, rob të shtëpisë. Unë e njoh fiks. o Lena në Kazi. jeme me himra në mira kujt qafë, këto harrojnë atë, janë, janë rrit pak nërë si jam rrit unë. Po s'ka lidhje për Kaz, në atë shtina ka përmerin familja si gjo këtu, a kupton? Gjoja më e mirë është më dur mi myll këto gjona ne me njëri tjetrin, farë ti herë e kusha tjetër e kush do mi myll edhe mi lon këto gjona me një anë. A kupton? Se jena çuna të ri, po theremi me njëri tjetrin, po vritim me njëri tjetrin, ti me mu, unë me ty, a, nuk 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 dalim kërkun, nuk na del llogaria me, me njerëz tanë. U i E as me të huj. A kupton, po mbi gjitha jena jena pa- patriota në gjithë me njëri tjetrin, as Tropoj, unë jam nip Tropoj, o bro. A kupton, ti e asion, a kupton. Njerëz do thojnë, o, ky lepri, ky ashtu, do thojnë për mu, po s'man kari që thojnë opinionin Bobi. publik, o kas. A kupton, kam 15 vjet të ngjyrë Nuk zgjidhen opinionet nuk e zgjidhen këtu publikut. këto. S'pati faj se të shohë ta, s'pati faj banditi, s'pati faj ky, s'pati faj. Ato me një tjetrin lidhën muhabete vëlla. S'do rrim faji, faji jo kaz, faji gjithmonë ngelet kopil, është një shprehje. E Mos din edhe ashtu, mos e babaja. vazhdoni për për mendimin tim mos e vazhdoni më tej o statik. Ta Ne ta lejmë kupton, këtë se unë o unë bro. gjëra se s'ja vlen për zot. Ti ulim këto gjona, a kupton? Po valla, se nuk ka Ti ulim nuk këto ka sene, fund njerëzit këtu sa dalin në çajne, për zotin, prandaj po them. E mira nëse do të rrish larg këtyre është tjetër muhabet, e kupton? Po po ishe këtu valla, rob të shtëpisë njerëzit çajnë. Këtu nuk ka fund o kaz, a kupton? I understand Po, ti se unë nuk kupton jam këtë për këtë botën. sport. Po valla, pyete Ti se Keshin. kupton këtë botën, unë e me kupton me pak. Keshin live. Pyete Keshin, ne rrim, rrim live o valla, duke bërë live, duke fol me njerëz, me goca budalliqe, kot pa lidhje të lujt, e vi njerëz na shajnë kot pa lidhje, e kupton apo jo? Na shaj njerëz kot o vlla. Po, kaz, unë nuk shaj njerëz o kaz. Unë, a, a, a O fjala kaz, I understand, I understand, po ne na të lujt me dy femna. A kupto vjen na shaj njerëz, pse s'ja, e pse, pse banditi që ja thu këtë fjalë, o bro, po t'jetë banditi live, ja them jetën gjo se më respekton banditi, ta në herë më ka respektu, o kon me krejt kesh, mu më ka respektu, a kupton edhe më respekton. Nuk është lidhje fare, o bro, unë a kuptoj, ja them, Nuk ka lidhje, komentet janë ato që i intrigojnë njerëz, jo ti je kështu, Pardon. jo ti je ashtu, jo kështu, a kupton? Bëni mute o Belkiz në qofse. Jo, I don't know, kaz, rob të shtëpis, I don't know, fam, I don't know what to say, rob, I don't know. Kena për burr lidhje, a kupton me mujt me i mbyll këto tema, me mujt me i mbyll këto gjona, është very good, o bro, në gjitha anët, a kupton? Po Bobi. Po vajmë lehtë. Kaz, ti më njef, o shok, ti më njef pri, pri fëmijë, o bro, on, on, on nuk, nuk i kam qef nga tresët sa marrë, o Of bro. course, më kaz, of course, Nuk i bi kuj qafë, o kaz, se do O, as, as ti, apo diçka apo O vlla, unë s'du me i pa kushërit e mi. mi, Nuk e di, po ne po themi se se si do. vlla, as me shok mi, as me as një që, edhe me një që se Po njoh. që e mira është valla, i marrin, ma ta marrin banditin WhatsApp, marrin me ty WhatsApp, mbyllin gjonat edhe se Hy me- hy edhe unë WhatsApp, hy edhe unë WhatsApp, ju. Vinte keshi shajin profesorin, vina unë shajin ty, kështu këtë punë këtë punë kanë këta, kupton? O vlla, hy mune ti, babalja, o statik edhe banditi, hy në WhatsApp edhe i ulim të gjona, më bro. O bro, rob të shtëpis, më kaz, vish Se nuk Ti, përfi, nuk Qa përfitojmë kam bo as... venin, qa kam bo venin atin, qa kam bo venin atin më ma bo qëta. Do understand? O, nuk Po për- pri teje, nuk përfit- unë e duroj edhe një herë, pri teje, pri teje, O, ma, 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 O, ma kaz. kushën ja, se më kanë dikush Po, tjetër, e- shko burnoli se e ndron atë muhabet. O kaz, du të mi ul gjona ato bro, du të mi ul gjona ato vlla, se edhe banditin e kena tonin o vlla, e kena tropojan që aty o bro, du të mi ul gjakra ato bro. Unë e jam për paqe o vlla, për, për, për njerëzillik o vlla. A kupton? Ka ndodhë që a ndodhë o vlla, babali o me 32 vjet burg, vjen këtu për mi ul gjakrat me ju o vlla. A do një shembull më të mirë se babali o shok? Bali a burr, unë ne ne thjesht kena kur më jam një afu si bali o bro. Se ty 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 Nuk gjo, nuk gjo është statik. jena frit lazdru më kaz, kena lazdru vetë, na ka qenë. Se i ke i ke i ke E gëzon mikrofonin o kaz, a kupton? Nuk ka Sorry, lidhje o sorry. burr, jena kështu, jena ashtu, rëndësi ka mi ul çdo gjona kaz. Kur nuk kam hy midis këtyre debateve, babali a din, apo jo babali? Po ai si u here, ai si u here nuk kam qef, a kupton? E, se, ma, ajde, merë një të bali privat mesazhe, bro, ta kallzoj eksakt, e, edhe, se e din ti O, njeh bro, pak a ta- shumë, bro, O bro, e di unë e gjitha gjona tu, o bro, ta fusim edhe një herë. Po është banditi, çuna, Unë si ja kam numrin, ta fusim edhe banditin e ti qetësojmë çdo gjona, o bro, me. Ah, bro, unë s'kam qa mi thonë mo. Profesor, a ke numrin e banditit, Fol me ta. Të fundof Po, unë o vlla, edhe unë dije, e kam, se edhe mu kam ta harru ma kam. vjetë. Mo- Mo boj, ka i ko lepur, po mirë vlla lepur jam, bravo qoftë, halal ta bom zot, ti je gangsteri më i madh, ti je Po, bre. Totorina vlla. Unë jam lepur. A ke numrin e banditit o statik? Po, e kam. Okej, okay, merrja numrin kushës edhe futën në WhatsApp që zëtë. Futën në vlla, futën në... Po, s'e di as me i përdor këto gjëna, ku, ku one second. I lajmë si gjana, bro, me rob shpi is no good, man. Po, kaz, diçka e qarë dhe lejmi kaz, man. Nuk jam të bo pas edhe ti, bro, nuk jam nuk jemi të gëgju me i pi, më bro. Unë e I know, më, I know, më kaz, I know, bro, bro, po të kuptoj. Po të kuptoj komplet, se unë nuk jam brendësi shumë të muhabetit, a kupto? Po, më, më, Jena vllezër, jena shqiptar, o bro, rob të shpis, jena, jena njerëz tanë, më vlla, a kupto, jena shumë pak njerëz për me bo luft me njëni tjetrin, më vlla. Sidomos këtu, o vlla, shife tashi. A kupto, komentuesat qas janë të më shkrujt mu këtu, o keshmani o lepur, a kupto? Po ta hajnë, ti, ti hajnë që ato dy të kokra thuj, se për kashmanin e din, të din që a bajnë thuj, se se din këto TikToki, se a shpia robit, se Po s'ka lidhje për ka se s'mi intereso që a thojnë këto, po që du me të thonë unë o bro, problemi është se na duhet me i qetësu gjanat, si ka ana banditit, si ka ana jote, si ka ana kazit tjetër, na me i qetësu gjanat o vlla, mu marrë vesh me të njëni tjetrin si rob, jena burra vlla, jena tan plus 30 o vlla, nuk është mo jo ti je i vogël, jo unë jam i madh. Kur ti bëj burri 20 vjeç e më, kur ti bëj burri 20 vjeç e mrapa bëhet me bë fëmijë o vlla, hyn në rend burrnis. Hyn në rend burrnis o vlla, jo ti je i vogël, jo unë jam i madh, jo ti je i i kështu, jo ti je ashtu, hyn njeri në rend burrnis, rendi burrnis ka fjalë o vlla edhe po jo. Edhe të kupton këto gjona. Jena ka shkojmë një ditë them unë e ty je i vogël, një ditë më ofendon ti, mu një ditë më shan ti, mu një ditë shaj unë ty, në fund të funit therna, prena, njoni shkon në burg, njoni shkon në varr tjetë, të atë mrapa nis pema familjare, a kupton, e ja vlla keni shembull babalin o vlla. Për një gjo më të vogël ja ka kushtu jetën o vlla. 50 milion dollar i jep sot vetëm me kon liri mos me pas problem me askonin. Sidomos me burgun. A kupton? E kam shok fëmijëri o vlla, jam rrit me ta që fëmijë o shok. A kupton? Merr një shembull o vlla. Rob njeri ka hyrë këtu profesori është i ka i farë moshe, ka hyrë këtu të ju lut, a kupton? Rob të kam respektu o kaz. Po I know më ka, I know se je djali respektueshëm o burr, po tash je edhe edhe me atë tjetrin du të mi sqaru o bro, a kupton? Me banditin du të mi sqaru o bro, se e njofim, e kena një shok të përbashkët, e kena i mik të përbashkët, i kena çdo gjë. A kupton? There some things tash nuk e di sa se profesori nuk ishte këtu. A kupto, o band. O band, na çon ai numër të folim privat, o band, rob të E shtëpisë. ka profesori o bro, ka profesori. Isha, isha, isha unë telefon e vlla. Më tha, Oj, o, o band, po nuk jena me testu as njoni më, o bro, unë të kam shok, o bro, kena kohë si rrim bashkë, o bro, nuk e kena prish jo asnjëherë. jo një sekond, se unë nuk Hyn mund në t'i WhatsApp, o band, Po, ma o kesh, unë nuk mund t'i them dot ca gjëra. Por një dy gjëra të vogla do t'i them. Ai e ka marrë sikur ka ndashur që Po, po, i marrun, o, e marrun, o band, pa merak. Më Dhe- fal, o profesor. Dhe në momentin që e ka marrë kështu që ta nxjerrin keq, se të dali keq dhe ta ulin ai thot në pis motrës thot, oh unë mua ata thot hajde provojmë thot edhe ta dinë njerëzit thot që kush jemi. Po jo mos se nuk e ul njeri. Okej, o, o, profesor, E mira është Profesor. tani që të, të ulen gjakrat, jo të shtyhen. Folim, të folim me radhë, o, o statik, të folim me Statik, radhë. e mira është këtu vlla, të ulen me radhë, gjakrat sepse ai djali nuk është në atë fazë që që ishte ai tjetri njeri pa njeri. Mund të bëhen 50 vet, 100 Po, vet, po, më 200 vet. burë, se o, o, o profesor, unë e njof ka ko banditin, o bro. Nuk Një është e mira që Një ta natë shoh. kam hi edhe një Bëhet natë debat i madh, o statik, bëhet sherr i madh, nuk bëhet gjë e vogël. O, o E statik, mira është mos ta ndezim këtë, mos jetim O- o benzin. babale, o Gjejmë babale. mënyrën ta fikim. o babale, a hym në WhatsApp unë e ti statik. E, unë o dhe profesor, banda. ma se ta ka thënë ata unë s'po foli se atë fol të kushërin jem, se s'kam qef me fol, do you understand? O, Ata ka o. thënë ata, po më po më po e uli një herë një temë se ka fol Po jo mër bo, se s'kena You nevojë understand? të provoku Po, këta mër burë, ku se të e fola e njohim. qashtu, ë? Nuk ka mirë se jo me ne se na njef, do you understand, se funi funit o profesor, hajde në privat ta kallzoj exact, do you understand, kush jam edhe Ka kush është ai. lidhje mo, o, o kaz, kina dalë Mos, këtu mi o kallzu vlla, për mos u punë kush ini, jena. gjoj sekond. Ju jeni 50, ai është 40, ai është 40, ju jeni 30, ç'rëndësi ka se nuk do mas Lidhje ka bre o profe, ç'lidhje ka, na nuk kena hy këtu kush jam unë kush je ti, kush është Po ai. kaz, aja të thonë, o bë të thonë, hajde këtu ta kallzoj tripnin, Po o, jo më o burr, jo cash, më, ti jo m'njef më mu, o bro, E alo kam- s'ka lina e, O bro, s'ka lidhje, o bro, s'ka lidhje më burr, se i kena njerëz tanë më burr, nuk do bëjmë me njerëz tanë se nuk jena tu bë me Mos e shtyni o çuna, mos e shtyni banditin në komente, ore, ju lutem. Por, o vlla, mos e shty, o vlla, mos i ngjoni komentet, si ti, si banditi, o asnjoni mos i ngjoni komentet, o vlla. Mos, o kaz, ti je pak më i ri në këtë rrjet social, ajo është pak më i vjetër, o kaz. Mos u ndikoni nga komentet, asnjoni o vlla, se ndik, ndikimi i komenteve na ka fut krejt në sherr me njëri tjetrin. Nuk po na respekto kërkush në këtë app, nuk po na do kërkush mo o vlla. Qa t'ju res, qa të respektojmë thot këto çuna se këto shan, vran, pren me njëri tjetrin o vlla. Nuk po na respekto kërkush o vlla. E, ma kaz. S'po na respekto kërkush o kaz, hym unë e ti babalja banditi WhatsApp. Flisin telefon o vlla. Edhe Flisin folim telefon. mu në telefon. A e ki WhatsAppin apo kaz? Bro, ti fol me ta, gji, se Foli unë me ta dhe ti para e ki se më folën, prezencën, o, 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 cash, se ti njef, A ja ki numrin banditit o babale? ka profesori, se kam unë, e ka e, Po ta dërgoj profe. O profe, dërgoja bales profe... Je, jepja balës o shok, folni ju një herë, se unë s'du me hi, mos, se, se jam, jam të dëru bë, o, o, kaz. O, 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 kaz, do të fus edhe ty aty edhe do, do i bëj muhabetet pjek me si burra të vlla, se banda ma ka pak hatën mu dhe babale sa mos më usha mu ofendu aty në Whatsapp, o shok. Se e kam bandin qëtu, banditin e kam qëtu, nuk është kjo gjo e, e z- nuk zgjidhet kështu, o vlla. Banditin. Ja, ne. Nuk zgjidhet kështu, o vlla. Ja të pes banditin aty jap numrin O babalit. vlla, o vlla nuk zgjidhet kështu, me kon me të huj, qe Nuk për bën vitin mbrapa. më e O dhurë. vlla, këto s'vjen mbrapa asnjëri, prandaj do O gjesh jo me shqiptar tonë, o vlla, ka, ka, o vlla, jo me shqiptar tonë, o vlla. Më, me kon, për shembull, me të huj, po. Kam qenë në klub anglez të bo si gangster, ka dalë spitali budallejve, kanë qenë katër anglez të më hongër gjallë, ka dalë spitali bado- budallejve, një shoku jonë, se pe ja them emrin kështu, edhe ja u ka myll gojën me sekonda, veç mi gjatë vogël, po ato janë të huj. Jo me njerëz tonë të vlla. Fjala bie, jo me tonë, me të hujt okej, po i bojnë. Po jo me Po, tonë të vlla, jo babale. me njëri tjetrin, Harroj si numrin kena e lanë banditit, nomë se shumë. Ta jepja. O kesh, një sekond. Okej. Po i, ka, po i kaloj numrin e banditit babales, flisni se më tha jepja numrin të flasim. O kaz, do të fus edhe ty në WhatsApp, hape WhatsAppin. A, ne. Edhe ma ngjoj fjalë, ti e di se du shumë edhe të kam pik dobt, edhe të kam zemër, m- do i qetësojmë gjonat, jo Mos- më ardha ty mu nga trumi Fol ti një herë, fol ti një herë para se më fut mu, se më rëp shtëpie, ti më njef. Okej, Edhe po mas kaz, mëroni okej. ju, t'ja kallzoj Hajde, hajde, okej, hajde. Exact. Po statik. Hyni me Nuk mendje. e kena me të kallzu, ma kaz e na ka hy mu marr vesh si njerëz. Edhe edhe banditi po dëgjon. Hyni me mendjen për me e mbyll të dy, edhe ti edhe ai. Jo ti, jo unë, o kaz, please. o. Ka jeni të bro. dy fort, jeni të dy pra shumë mos u ngatërroni më tej, mos i shtyni gjërat, vlla, mos u ashtu. S'do hym të shtym gjonat këtu, o kaz. Please, o, listen, ma ngjoj që të fjalë, s'do hym të shtym gjonat, o kaz. Bro, but he's overdoing it, cuz man. O kaz, nuk do hym të shtym gjonat. Nuk do hym të Okej. shtym gjonat, do hym të qetësojmë gjonat, sa të mujmë. A kupton? Një fjalë e toleron ti, një fjalë banda, i fjalë unë edhe i rregullojmë i pjekim gjonat si burrat, jo si fëmija, bro. Ika, ika edhe të thirrin WhatsApp. Okay, ciao, ciao. Jo. Je marr profesor në bë halal rap. Po jo, kur më thanë këto që po ashtu sinqerisht, unë nuk jam për këto vlla. Ta them me pastërti, unë nuk Argjuna mër, argjuna për ne mër, bro, po qështu. Jo, çupa çups nuk i le thanë kokat e tyre, kemi dalë gjithë nga Shqipëria me një qëllim. Qëllimi i vetëm dhe unë mendoj se kemi dalë me qëllimin për të rregulluar ato gjërat në familjet tona dhe nuk duam të kemi probleme me njëri tjetrin. Kemi me shtetin, kemi. Me njëri tjetrin është gjynah me pas. Dhe unë me këtë mendim eci. Shteti le të më kërkojë mua, po më gjeti ia bëj hallall, po të më kërkojë statiku, apo të kërkoj unë statikun edhe të ha pasoja, nuk e dua. Te nuk e dua, ua them me sinqeritet, dhe prandaj nuk u ndjeva mirë, nuk O, vallaj, sa të, sa të marr, sa të marr mi hiç sa marrë, se nesër familja jeme kam me më thonë, qa, qa mundini të bëmi në me thonë. Është turp, po vlla, do troçë, turp e turpi botës, pik. Le të jesh i fortë sa të duash, unë ta them këtu dhe ta them në sy. U ngatërrove për këtë muhabet, TikToku është turp. Pik. Harroje.